Kam në komunikim të drejtë për drejtë zonjën Nora Male, të gjithë e njihni. Zonja Male, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjeta dhe uroj një ditë të mbarë të gjithëve. Faleminderit. E para njëherë, si po ndjehesh në këto ditë të izolimit? Si je? Unë personalisht mundohem që të mos krijoj problematika në lidhje me atë që quhet situatë e një lloj depresioni që tashmë quhet depresion mbarkombëtar për arsyen e mënyrës së vetë izolimit i cili në një formë apo në një tjetër të krijon probleme goxha të mëdha në psiqikën dhe psikologjinë e njerëzit. Si po i kalon ora, çfarë bën ti? Përveç se lexon, këtë e kam qartë un po. Si po përpiqesh që të japësh dhe një mesazh pozitiv ose shumë disa e kanë të vështirë nga ana psikologjike. Sigurisht, jemi të gjithë përballen me dy momente të rëndësishme. Njëra që lidhet me pjesën e frikës, edhe me situata të cilat në një mënyrë apo në një tjetër e kanë të vështirë për të menaxhuar. Dhe pjesa tjetër lidhet me pasigurinë se çfarë do ndodhi në një të ardhme. Mendoj që shumë e rëndësishme është mënyra se si ta menaxhosh ditën. Gratë e kanë faktikisht për arsye se gratë nga natyra e tyre kanë mundësi të merren gjatë ditës në shtëpi duke filluar poshtëpori. Ne në shtëpi kemi gjyshin që është në moshën e madhe dhe që kërkon gjithmonë ndihmë edhe to për kujdes. Po ka në tjetër orën jam të ndaj në disa cikle. Në ciklin e punës të përditshmeve, në ciklin e leksioneve me studentët, se ju e dini që unë jam në pjesë e sistemit të arsimit dhe e vazhdimit procedurës së mësimdhënies, duke hyrë në të mënyrën në përket Skype-it, realizuar në të leksioneve dhe të seminare në përket Skype-it, si dhe duke vazhduar punët dhe aktivitetet e tjera në shtëpi të cilat normalisht janë pjesë shumë e rëndësishme e mënyrës së menaxhimit edhe e kohës. Duke ndarë pasaj këtë edhe në libri. E kuptoj. Zia Malaj, a funksionon kjo lloj mënyre dhe çfarë pasojë është ne mund të kemi si shoqëri nëse kjo zgjat? Nuk është në dorën tonë, por është si pasojë një force tjetër, është pra madhore dhe mësimi bëhet në këtë lloj mënyre. Cili është mendimi juaj? Unë në fakt dje kam shkruar dhe një refleksion të gjatë rreth kësaj problematike pasi një nga frontet shumë të rëndësishme të procesit të ndënjes në shtëpi është pikërisht edhe futja e sistemit të edukimit apo sistemit të arsimit në shtëpi tona, që do të thotë tashmë nuk shkon vetëm mësuesi dhe studenti apo mësuesi dhe nxënësi ke auditori, por janë mësuesit dhe fëmijët që hyjnë në shtëpitë njëri tjetrit për të bashkëbiseduar dhe për të realizuar procesin e mësimit. Kjo ka disa avantazhe, po dhe disa disavantazhe. Avantazhi i parë është në këtë situatë të jashtëzakonshme që shpesh herë neve kemi quajtur situatë lufte, se luftojmë kundra një të padukshmeje, po që normalisht është rrezik permanent në jetën tonë, bashkëbisedimi në ato mjediset ku realizohet ora në mësimit online, krijon mundësinë e socializimit të fëmijëve, ju heq frikën nga pasiguria dhe njëkohësisht ju jep dijen. Por ajo që është shumë e rëndësishme është që kjo dije nuk mund të jepet ashtu siç jepet në shkollë 100% apo në auditore dhe për këtë arsye mësuesit duhet të ndryshojnë mekanizmin dhe modelin e ofrimit të dijes, duke e parë këtë si një mësim pas traume dhe pas situatës që po ndodhemi sot, pasi mos harojmë që mësuesit janë vetë traumatizuar, prindërit janë të traumatizuar, fëmijët po ashtu, situata informacioneve që merret në përditësimin krijon hera herës edhe gjendje të ngarkuara, të gjitha këto e bëjnë të mundur dhe e bëjnë të domosdoshëm që fëmijët ta marrin procesin e mësimit si një pjesë të nevojshme, po jo si një pjesë me mekanizma burokratik. Nga ana tjetër, pra atë kategori që nuk mund të realizoj do të orën e mësimit. Ju po thoni që fëmijët po ngarkohen në kushtet ku ndodhen të izoluar në këtë lloj situate, për shembull matematika, mua më duket absurde, unë se kam pëlqyer kurrë dhe sot e kësaj dite shifrat si lexoj një herë, si lexoj një herë tjetër, po përpiqen të paktën tani që është Covidi, jam shumë e kujdesshme se është e ndjeshme, po
si mund të mësohet në kushte shtëpie matematika për shembull? Natyrisht që çdo lloj lënde, çdo mësues është metodist dhe si metodist i mirë mund të di se si t'ia japi orën e mësimit edhe në formën e lojës. Sigurisht nuk është e thjeshtë për mësuesit, nuk është e thjeshtë për mësuesit për arsye se ata nuk janë trajnuar për këto metoda. Por ne mendojmë që jemi në kushte lufte dhe mësuesit janë në frontin e parë për t'i dhënë jo vetëm dije fëmijëve, por për t'i ruajtur edhe të menduarin e tyre se mos harojmë që mbasi të dalim nga kjo situatë, nëse ne nuk do të kemi punuar me kujdes me këtë brez, trauma në psikikën e tyre do të jetë shumë e fortë. Sigurisht që matematika mund të bëhet dhe mund të bëhet shumë mirë në kushtet e shtëpisë, mund të jepet në formën e lojrave të ndryshme matematikore për të zhvilluar idenë, mund të jepen edhe në problemat e ndryshme që ata kanë për duke i ndihmuar mësuesit, pse jo dhe prindrit. Nëse mësuesit nuk duan që t'ja u japin zgjidhjen, se mendojnë që t'i vënë ata njëherë si të mësojnë dhe si të realizojnë atë që quhet think tank, u pra të menduarin kritik, mundet që përgjigjet t'ja u japin prindërve me kusht që prindrit t'i ndihmojnë fëmijët që mbasi nuk e realizojnë dot të kapërcejnë vështirësit, pasi mos harroni një gjë. Momenti i të mësuarit në shtëpi është jashtë kushteve të një realiteti normal dhe si i tillë kërkon një kujdes të veçantë, kërkon një situatë që të mos jetë ngarkuar, duke patur parasysh që kemi disa grupe moshash. Kemi grupën e moshës së fëmijëve të arsimit bazë, të cilët kërkojnë një fash të dedikuar dhe të caktuar. Kemi fashën e nxënësve të klasave të nënda ose të gjimnazit të ulët dhe kemi të gjimnazit të lartë, të cilët e kanë domosdoshmëri që në këtë moment i orientojnë për të parë se kur do të zhvillohet procesi. Por ajo që unë mendoj që është shumë e rëndësishme në këtë situatë, duke qenë se jemi në një situatë pa limit dhe nuk e dim, Ministria e Arsimit duhet urgjentisht tani më të marrë dhe ta bëjë me dije programin mësimor në ciklet si do vijojnë, që do të thotë. Për kaq kohë sa nuk do të zhvillohet mësim, të bëhet një program i reduktuar që krahas koncepteve bazë, të jepen edhe forma të tjera të alternuara në mënyrë që nxënësit, prindrit dhe studentët të jenë të qartë e para të përcaktojnë planin A, planin B, planin C, si do të mbyllet cikli vitit akademik, duke menduar rastin e parë kur nuk kemi proces mësimor, rastin e dytë kur kemi dhe rastin e tretë në ditët e dikuara që po kemi atë periudhën së verës. Zonja Malaj, se është konkrete. Prindrit janë kthyer tashmë në mësues. Se ne ndjejmë dhe në këtë punën tonë kur duam të bisedojmë për punë, ata janë gjithmonë me fëmijët e tyre, ka krijuar edhe një lloj stresi sepse duhet që të kapin edhe ritmin që fëmia mos mbetet mbrapa. Ndërkohë, më thonë që ideja është a funksionojnë dhe funksionojnë me grupe në WhatsApp. Pra ku të gjithë shkruajnë dhe dërgojnë video dhe pastaj mësuesi bën një listë nxënësve që kanë bërë detyra dhe i dërgon tek ai që mund ta quajmë ndoshta drejtori digital. Çfarë sjell kjo mënyrë? Se më është dashur ta lexoj se vet nuk është se jam akoma në këtë fazë sepse si është vetëm 4 vjeç, po çfarë ndodh dhe si zgjidhet kjo dhe a funksionon? Sigurisht që nuk është e thjeshtë, sepse kjo i krijon raportin midis individit dhe klasës në një format të tillë që nxënësit duhet të detyrohen që të qëndrojnë para chatit. Ka ca rregulla dhe këtu besoj që është shumë e rëndësishme, prandaj e thash që në kryeterës, është shumë e rëndësishme gjuha me të cilën komunikon mësuesi dhe institucionet e arsimit me mësuesin. Nuk duhet i vë mësuesit në presion burokratik, sepse mësuesit realisht po kalojnë një stres të jashtëzakonshëm. Nga njëra anë janë të detyruar të japin orën e mësimit me çap në kushte të jashtëzakonshme që e kanë për herë të parë dhe produkti që ata mund të marrin nuk është 100%, sepse ka logjikën e saj. Nga ana tjetër, vendosja përpara një detyrimi që quhet detyrim i drejtë, por që nuk mund të bëhet në këto kushte dhe në këtë format, pasi për arsye nga më të ndryshmet, fëmijët mund mos jenë të gatshëm si rezultat i kushteve të jashtëzakonshme në të cilat ndodhet familja. Pra, në familjet sot i kemi në vetizolim dhe i kemi jo në kushte normale, i kemi në kushte anormale dhe mos harrojmë një gjë që përpara të gjithë problematikave ata gjenden të paparabartë, është e nevojshme
nevojshme që të mësuesët duhet të jenë fleksibël në këto raste dhe fleksibiliteti krijohet me forma nga më të ndryshme dhe ati drejtori digital i raportohet jo si në kohën e sistemit kur ti e ke në mënyrë të normalitet, po duke krijuar dhe raportet të çlirta në mënyrë që fëmijët ta ndjekin me pa ankth, pa shqetësim dhe pa stres dhe mësuesit të jenë të pastresuar në këtë proces. Dhe në fund, çfarë produktiviteti do të kenë nga ky lloj komunikimi, nga mënyra se si pra komunikojnë nxënësit me mësuesit ose më saktë, a do të ketë kosto se kjo është edhe eksperimentale, nuk është se ne e dëshëm dhe po e bëjmë kështu ose po shkon në kuadër të një strategjie. Por çfarë mund të prodhojë në gjykimin tënd? Atëherë në gjykimin tim duke e parë edhe si rast studimor në atë që quhet edukimi i psikologjisë së sjelljes në kushte të reja, ne po kuptojmë që COVID-19 na ka treguar që ne tashmë duhet të ndryshojmë sjelljen. Dhe kur dëgjojmë shpeshherë nga sociologët dhe psikologët ndryshimin e sjelljes, ky është rasti konkret që ja, ne po ndryshojmë sjelljen. Ne së bashku po komunikojmë nëpërmjet Skype-it për të qenë sa më produktiv për qytetarët, ndërkohë që dhe mësuesit po diskutojnë nëpërmjet Skype-it duke patur një metodë të re dhe me vëmendje të drejtën. Për mua do t'i quaja njerëzit më të jashtëzakonshëm që në këto kushte kaq të vështira me mënyrë primitive, sepse nuk janë trajnuar për këtë qasje, po e realizojnë këtë gjë. Nga ana tjetër, në kohën kur së bashku drejtonim institucionin e Ministrisë së Arsimit, ne patëm një strategji për të bërë mësimin e sistemit online dhe për të digitalizuar sistemin. Sigurisht nuk arrit të bëhej plot dhe mungesa e iPad-eve apo formateve të tilla detyrimisht e çon ministrin që të mendoj në një të ardhme, pikërisht tani që është dhe momenti kur në 2020 realizohet strategjitë e reja 2020-2030, ta quaj këtë si një strategji të domosdoshme në procesin e mësimit. Por mendoj që tani më Ministria e Arsimit duhet të shikojë situatën konkrete dhe e para, të ndihmoj mësuesit duke i lehtësuar nga vara administrative, e dyta të ndihmoj mësuesit dhe të stimuloj ata për modelet që po bëhet dhe promocionin pozitiv të tyre, e treta duhet të kuptojnë që mësuesit duhet të kuptojnë që nxënësi nuk mund ta konsumojmë mësimin në 100% të detyrimit që ka, po shumë e rëndësishme është që nëse ai merr 60% tek të nocioneve bazë, ne mund të themi që jemi të suksesshëm për këtë vit shkollor dhe e katërta shumë e rëndësishme është që të bëhet një program i reduktuar dhe elementet të cilët nuk janë realizuar në vitin tjetër akademik të rimeren dhe njëherë duke ju kushtuar një muaj ose katër javë të cilat do t'jenë të dedikuara për të plotësuar vështirësitë e tyre gjatë këtij viti. Unë jam e bindur që gjithçka është pozitive nëse ne do bëhemi së bashku dhe jam shumë e gatshme të ofroj gjithë eksperiencën dhe ndihmën time pranë institucioneve të arsimit, po jo vetëm timen, po ka dhe kolegë shumë të mirë me eksperiencë në fushën e arsimit që kanë bërë jo vetëm kurrikulat, po që mund të jenë shumë të gatshëm, ka dhe institucionet, për shembull, siç është institucioni i kurrikulës apo institucioni i menaxhimit të provimeve, që janë dy institucione shumë të konsoliduara në Ministrinë e Arsimit që mund të japin modele shumë të mira dhe eksperienca shumë të mira. Dhe fundit, për fazën finale të provimeve që mund të realizohen në sistemin online të maturës shtetërore dhe të klasës së 9, drejtori institucioni i hartimit të provimeve dhe realizimit online, unë jam e bindur që mund të realizoj këtë gjë në mënyrë jashtëzakonisht shumë të mirë, me tema të thjeshta, me teza të thjeshta, me modele të ofruara tashmë ndërkombëtarisht, siç janë modelet e gjuhës së huaj të EFL, TOEIC Junior, të cilat mund të bëhen të thjeshta nga shtëpia dhe mund të marrin vlerësimin për të mos humbur vitin akademik. Shpresoj dhe ju falenderoj juve si media që po bëheni një zë shkëndijshëm për të bërë sidhja hap të situatave të vështira, duke i bërë mësuesve shumë sukses, Ministrisë së Arsimit shumë sukses në punën e saj dhe të gjithë bashku do t'ja dalim kësaj situate e cila realisht është e vështirë, por jo e pakalueshme.
Faleminderit shumë zonja Malaj. Faleminderit për gjithë sasollët në vëmendje për këshillat, por edhe që keni munguar në i keni kursyer në fakt kritikat, sepse shumë e rëndësishme dhe gjithë ne bijem dakord se që nëse ka vend për përmirësim, ka, por sigurisht që duhen parë hap pas hapi. Dhe për sugjerimet, unë të falenderoj dhe urojt ja kalosh mirë dhe ndoshta herë tjetër të kemi edhe me mesazhe të tjera, ndoshta larg arsimi për mënyrën se si mund na këshillosh ndoshta edhe për të kaluar këto ditë të cilët janë vështira, pra janë në karantinë. Faleminderit juve dhe një ditë të mbarë. Faleminderit, ishim me zonjën Nora Malaj.